Ministria e Drejtësisë i kalon rreth 40 detyra shtëpie prokurorisë së përgjithshme për luftën kundër kriminalitetit, detyra të cila mbështeten në 5 prioritetet kyçe të Bashkimit Evropian. Ora News ka siguruar rekomandimet që Ministria e Drejtësisë i ka dërguar prokurorisë së përgjithshme të hartuara mbi evidentimin e problemeve që janë pasqyruar në dokumentet strategjik qeveritar dhe në raportet e organizmave ndërkombëtar. Përfshirë këtu Progress raportin e Komisionit Evropian. Në Progress raportin e Komisionit Evropian, theksohet se mungesa llogaridhënies e prokurorisë së përgjithshme është shqetësuese, përfshirë këtu edhe procedurat për emërimin dhe shkarkimin e personelit. Mbështetur mbi këtë, Ministria e Drejtësisë i ka rekomanduar prokurorit të përgjithshëm zbatimin e kuadrit të ri ligjor, forcimin e autonomisë së prokurorisë në hetimet paraprake, rritjen e hetimeve proaktive, rritjen e bashkëpunimit ndërinstitucional si një premisë bazë për suksesin e veprimtarisë së organit të prokurorisë dhe forcimin e kompetencave dhe transparencës së Këshillit të Prokurorisë në raport me emërimin, promovimin, transferimin dhe procedimin disiplinor të prokurorëve. Në lidhje me luftën kundër korrupsionit si një ndër prioritetet kyçe të qeverisë, prokurorit të përgjithshëm ndër të tjera i kërkohet që të forcojë koordinimin ndërinstitucional me shërbimet policore për shkëmbimin informacionit dhe përdorimin sa më efektiv të metodave speciale të hetimit për sigurimin e provave dhe goditjen e korrupsionit. Ashpërsim të politikës penale në drejtim të masave të sigurimit dhe atyre të dënimit në rastet e korrupsionit dhe fshehjes së pasurive. Gjithashtu në kuadër të luftës kundër krimit të organizuar dhe në përgjigje të shqetësimit evropian se Shqipëria mbetet një vend problem për sa i përket trafiqeve dhe krimit, Ministria e Drejtësisë kërkon prokurorisë së përgjithshme ashpërsim të politikës penale në drejtim të masave, sigurimit dhe dënimit në çështjet penale të krimit të organizuar, trafikimit të narkotikëve, trafikimit të qenieve njerëzore dhe pastrimit të parave. Ministria e Drejtësisë ka rezervuar rekomandime për prokurorinë e përgjithshme dhe për të drejtat e njeriut dhe bashkëpunimin ndërinstitucional.